po e konsiderojnë zbulimin e këtij edicioni. Futbollisti Mergim Pevçeli është vetëm 21 vjeçar, por shënoi gola vendimtar për ekipin e Ajvalis këtë sezon. E talenti futbollistit nga Prishtina ka rënë në syrin e klubeve të rajonit. Njerë për njerë Partizani i Tiranës është ka pas ofertë, jena tuk e shërtu ofertër, po është nga Macedonia kena nga Shkëndia të Tovës, ata kanë pëlqy unë si lejtarë. Ngritjen e shpejt në karierë Pevçelia dedikon ish trenerit të ti Ismet Munishi, i cili e promovoj të Hajvalia. Me përkrajnë djet nga treneri im Ismet Munishi, që më ka dhënë shumë përkrajnë këtë lami, ku morë shumë në simbi ti. Veç Pevçelin, Hajvalia mund të umbas edhe mbrojtësin Arber Prekazi, i cili po mahnit ekipet nga Superliga Shqiptare me talentin e ti. Do të isha i privilegjuar normal nëse të të mje për i mundësia të luja për Partizani, është një dhe klubet ma mdojë në Shqipëri. E menaxheri futbolistëve Ismet Munishi po thotë se këta lojtarë do të përshtaten shpejt në liga tjera. Unë shpresoj që edhe në Shqipëni do të vazhdojnë njësoj, domethënë me të njëjtin tempo, edhe do të tregojnë lojëna të mira. Pse jo edhe mos jetë Shqipënia një trampolinë që prej Shqipërisë shkojnë në liga më të forta, domethënë evropiane. Kosova është kthyer në treg futbollistësh për ligat e rajonit, por edhe ato evropiane, edhe pse cilësia e futbollit të këtushëm është vlerësuar e ulët nga ekspertët.